Njona që u konë atë ofër që ke poste Düsseldorfi. Unë e di muhabetin. Po, ajo kështë tanë se unë e ja kumë qyrë burin. Unë e kur njerë se ja kumë qyrë burin kërkojna, se ti e dinë se zemra jem ka flejt i tërkojnë. Ja, di. Nuk kam pëse me këshur burat martun. Nuk është konë puna të burë të asë njerë. Kur njët. Unë shumë mirë e këmë që me këta dë, sukur me post familjes ta. Njerës, unë si njeri, që do me ndodhë, edhe unë këtë gjë jam mundu me bo edhe gjatë këtyre 3 muajve, se u bë 3 muaj kjo muhabet. Unë nuk dalë kur me i thënë këtu, sy tuaj. Aq më tepër i herë gjëra të këtyre që si konceptoj do të në kokën time, se unë kur e fus tjetri në shpi edhe kur vjen në shpi, ju e dini shumë mirë se si kemi kalu në të dyja këtu. Disë ti e u marsore faleminderit për këto sqarime. Urej, unë Po ja vej njerëz. kapakun këti muhabeti këtu, nuk kam ndërmend me ju dhënë më fare material të kësaj lloj natyre. Te unë që nga ky moment sot keni me pa vetëm video të bukura edhe gjëra të bukura. Kur unë jam keq, nuk kam ndërmend me i tregu këtu në TikTok apo në YouTube. Kështu që Për kjo që ata jam. se cili prej njive, se njerëzit gjithmonë janë kanë me mua edhe e din kur jam keq e kur jam mirë. Po Po, për fat keq, ti e bën drytë të stafon. po njerëzit nuk e din për shembull kanë e kum hub për jetës tema, dhe më thonë se këta e din se e kena hub një familjar për jetës edhe jam që gjendja se mërzitëm se o konë për të një mire, gjithë shka i o konë për neve, për ata, do me thonë, jam qështu e mërzit, nuk jam e mërzit se ju më kërcënoj dikush, ose kjo, se dikush nuk ka lidhja asë një kërcënim, asë kur gjo. Po thjesht ju i mërë një gjonat që shkeni qef ju që shjanë. Jo, këtu te ne, se ne kemi përmend shumë njerëz, edhe kur kemi dalë dhe dhuratat që na kanë ble, dhe ato gratë që kemi dalë, Jo, kemi normal, taku, se na ne kena kemi një. qenë shumë njerëz, edhe kemi dalë me njerëz të ndryshëm dhe ju i dini shumë mirë. Dhe unë nuk më duket, dhe i dini si emra që i keni në gjukur i kemi të regu ne. Pra, s'kemi dalë vetëm ne dyja, rrugve të dyja. Ne kemi dalë, kemi taku njerëz, kemi bë shopping, na kanë dhënë, ku dion, muhabet, kafe, e tjerë e tjerë. Kështu që muhabetet miksohen, por më mirë që ti sqaroj. Unë s'kisha qef me dal, po okay. Kur detyrohesh, ju doni me ngju gjërat me detaje. Besoj se tash i një kuptu. Edhe... Ma soj, kush kanë nxjerr jashtë? E kanë pyetje më të madhe këtu te unë. Po ne porzit kanë dhuva se është ajo pjesa ku jam kono faratina. E për që ata, unë jam marrë të te, veç i kam marrë teshat edhe jam shku të shuqët e vlojtë Ja, temë. E, për që ata jam shku prapë o Fërtina, jam konkret një orë jam kanë o Fërtina, po prapë e këm po që nuk është të funksionu kur gjo heqë, mas një 3-4 ditë që shtu kam shku për Kosovë.